Një grua në një anije të madhe, ato po hajnë të buk. Ato ishin në vendin kur hajnë buk. Po e krun të kembën shumë. Edhe të krun të kembën aq shumë kur po hajnë njerëzit buk, ishin ullur në tavolin, mori një thik, ose një spun, edhe po krun të kembën, futi prap në tavolin, edhe e përdor të durët të hanë të buk. Në një anije. Një cruise ship që e thojmë ne në Amerikë. E di sa herë kam shkuar në cruise ship? 3 herë. Edhe ka njerëzit që ekzistojnë kështu. Po e krunte kembën në atë cruise ship edhe po binte kështu. Vetë të keni kujdes ku hani buk. Tashi më hapin syt, edhe se unë mendova që njerëzit janë jo aq e pastër si jemi në shqiptar, po janë pastër, ato kuptojnë fare. Bëni search atë video ajo grua që po e krun kembën në cruise ship, e juve do më thoni mua. Oho, ja. Disgusting. Edhe po juve jeni një cruise ship për një gjë, më mirë pyti për pirunat plastik. Mos përdor ato normale, se unë jam shmendur. Nuk kanë si shqiptar që janë pastër. Ne. Më shpifët.